si u bindën Albin Kurti dhe Aleksandar Vučić për të pranuar këtë marrëveshje? Esmeralda, kjo është një çështje shumë e interesante, sepse në mbrapa të televizioneve, mbrapa takimeve zyrtare, kemi patur presion në Krishtinë dhe të kërkimet të moshën të fuqisë së tyre, familjarëve të tyre në listën e zgjedhjeve të shtetit të Parlamentit Amerikan. Po ne dimi se Familjarët e Aleksandar tyre, po i Vučić është referohesh kryesorë. Vučićit. Pikërisht Aleksandar Vučić, sepse ne dimi se Aleksandar Vučić dhe familja e tij është pjesë e kryesorë e klanit të Zejmunit, të klanit mafioz në Beograd, po ka patur disa indikacione që në rast se nuk do të ketë bashkëpunim në afrimin e interesave të Bashkimit Evropian dhe partnerët në strategjik për të normalizuar raportet në Ballkanin Perëndimor, mund të gjejë veten në listë të zgjedhjes së Shtetit Bashkuar të Amerikës. Në anën tjetër, Republika e Kosovës ka patur një presion që do të ketë izolimit total të raporteve të Kosovës me bashkësinë ndërkombëtare, pra unë mendoj se ky presion diplomatik që do të zhvilluar këtu në ditët e fundit ka treguar dhe ka dhënë rezultatin adekuat, ku tani më kemi një situatë të rinë, një situatë të cilat mund të nëshpi dhe në normalizimin e makroneve, e cilat mund të vjetë shumë shpetë sa i përket dinamike që është zhvilluar djerën ka takimi që ka fatër në Kosovë në Rëzda Flajqe.